Shikues të nderuar, qeveria e Kosovës ka marrë vendim sot për pezullimin e privatizimit të tokave bujqësore, ku Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, zoti Shyqyri Bytyqi, ka qenë njëri nga ekspertët që ka marrë pjesë në këtë proces dhe kam kënaqësinë sonte që ta kem ministrin Bytyqi edhe në studio që të flasim për këtë çështje shumë e rëndësishme për Kosovën, për zhvillimin ekonomik të vendit, si dhe do të shfrytëzojmë nga prania e tij që të flasim edhe për disa gjëra për cilësinë e arsimit në Kosovë. Përshëndetje ministër, mirë se erdhët në kontakt sonte. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në fakt po fillojmë shumë direkt, sa ka humbur Kosova nga privatizimi i tokave bujqësore? Nëse bëhet një analizë me filtre ekonomike, rezulton që deri tani privatizimi që ka ndodhur në Kosovë nuk i ka dhënë rezultatet e pritshme dhe nga kjo normalisht që del që kemi pas humbje në përgjithësi nga ajo pritja e madhe që ka qenë edhe synimi kryesor që ka çdo kund edhe në Kosovë privatizimi, që të ketë ndikim pozitiv në rritjen ekonomike të vendit, në zhvillimin ekonomik të vendit. Fatkeqësisht shumë pak themi kompani kanë pas sukses në privatizim, edhe në veçanti tokat bujqësore, të cilat nuk janë përdorur për qëllime bujqësore, që është një faktor ose një fushë e rëndësishme e zhvillimit të vendit, por janë transferuar dhe janë përdorur për qëllime tjera që kanë humbë rëndësinë dhe kanë ndiku negativisht në privatizimin e tyre. Ka qenë domosdoshme një gjë e tillë. Pse u vonua kaq shumë? Pse vonua mund të ketë shumë shkaqe dhe shumë faktorë, konsiderojmë që është e rëndësishme që ka ndodhur sot, edhe kjo ka një vlerë të vetën. Sidomos e rëndësishme ka qenë që në momentin kur është miratu ligji për investime strategjike, pra është dashur masa të jenë më një herë që të bëhet ky pezullim i privatizimit të tokave, në mënyrë që të hapen rrugë për investime serioze të brendshme dhe të jashtme në Kosovë, sepse nuk ka kuptim që ta kemi një ligj të mirë me shumë mund që është miratuar në Parlamentin e Kosovës për investime strategjike, të ftojmë investitorët e huaj dhe investitorët e brendshëm dhe të themi se Kosovë ka mundësi të investohet dhe mos të krijohen kushtet për investim. Klima ekziston tani. Klima kushtimisht ka nevojë që edhe të përmirësohet akoma klima, pas paku asetet e para kanë filluar që një investitor serioz pra mund të synoj tani të investoj shumë më lehtë dhe të hiqë që ta ja brend nga jonë se çka mund t'i ofrojmë një investitori në Kosovë. Vërtet sot vendimi i qeverisë është për të përshëndetur, është një vendim i cili hap rrugë tani mundësisë më të lehtë të zhvillimit ekonomik, i hap rrugë mundësisë të investimeve serioze të brendshme dhe të jashtme. Edhe tani qeveria e Kosovës do ta ketë shumë më lehtë edhe komunat veçantë do të kenë shumë më lehtë që të bëjnë një planifikim në mënyrën që të fillohet me diskutu me investitorë serioz në Kosovë. Ministër, kush përfiton më së shumti nga kjo çështje, nga pezullimi i privatizimit të tokave bujqësore? Konsideroj më së shumti përfiton Kosova, më së shumti përfitojnë qytetarët e Kosovës, sepse mundësia për investime tani është hapur, edhe normalisht që investimet serioze në mënyrë automatike sjellin dhe shtimin e punësimit, pra përfitojnë qytetarët e Kosovës nga punësimi, dhe në mënyrë direkte pastaj përfiton edhe vetë buxheti i Kosovës, sepse do të ketë rritje të taksave në momentin kur kemi numër më të madh punësor dhe zhvillim ekonomik më të madh. A janë parapara edhe investitorët shqiptarë nga diaspora? Pas një dyshim që kjo është një rrugë e hapur për gjithë, për investitorët e jashtëm që mund të jenë edhe punëtorët tonë të cilët që një kohë kanë krijuar një kapital jashtë dhe shumicën e këtyre investimeve, këtyre parave, këtyre kapitali e shpenzojnë Kosovë, pra nuk investohet për shpenzohet. Tani është hap një perspektivë e mirë që faktikisht remitancat të investohen në Kosovë dhe mos të shpenzohen. Ne edhe si nisme kemi pas në programin tonë që në kuadër të fondit zhvillimor të bujqësisë, e cila ka qenë një program i joni, i cili faktikisht e kemi elaboruar vazhdimisht në zgjedhjet nacionale, të jetë pjesë e këtij fondi edhe vetë investimet e mergjimtarëve tanë. Dhe tani e kanë një mundësi shumë më të lehtë, pra një mundësi që të investohet direkt në bujqësi dhe të krijojnë kompani me të ardhmë të mirë për të punësuar të rinjët tanë të cilat janë këtu në Kosovë. Do thotë tashmë ekziston edhe atmosfera që tulemi në tavolinë të flasim me investitorët e huaj pa frikë. Kemi çfarë të japin, kanë çfarë të japin. Shumë e drejtë. Kjo është e mira e këtij vendimi, e mira e madhe e këtij vendimi, edhe pse ka punë deri në realizimin e kësaj gjëre, sepse ligji për investime strategjike kërkon që të kemi një listë projekteve strategjike dhe pastaj kemi edhe një listë pastorisë palujtshme strategjike, e cila pastaj do t'ju ofrohet investitorëve, pra dhe pikërisht ajo është çështja kryesore që tani ne mund të ulemi në tavolinë dhe mund bisedojmë me investitorët, qoftë të jashtëm, qoftë të brendshëm, pra investitorë serioz, dhe secila komunë ose secili ka mundësi që të negociojë dhe t'ju ofrojë parcela të caktuara ose pasojë të palujtshme të caktuara për të bërë një investim të nevojshëm që është vërtet i nevojshëm edhe për rritjen dhe zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik të vendit, por njëkohësisht edhe për mundësinë e punësimit të rive tonë.
Kemi investitor potencial të cilët mundën tek në vitin 2018 veç të fillojnë me punimet? Po unë konsideroj që pa asnjë dyshim, sepse ka pas investitor potencial, ka pas shumë shpesh edhe uljen bisedime, uljen tavolime të biseduar për investime serioze, por ka qenë gjithmonë kjo pengesa që kur ka ardhur për të finalizuar një investim, ne nuk kemi pas çka t'ju ofrojmë. Dhe kjo është një gjë e mirë, pra duhet kuptohet ashtu siç është, dhe mos të interpretohet për çështjet që do ashta mund të ketë edhe interesa të ngushta që tani ne kemi thënë në momentin kur është formuar kjo qeveri, që kjo qeveri duhet merr vendime të guximshme për të mirën e vendit, për zhvillimin e vendit, për zhvillimin qëndrueshëm ekonomik, dhe konsideroj në kuadër të këtyre vendimeve të guximshme ishte vendimi i sotshëm, që është një vendim me rëndësi dhe vendim i guximshëm për të hapur rrugë perspektivës të zhvillimit të vendit. Me qartë, një lajm shumë i mirë për Kosovën, një lajm shumë i mirë për të gjithë, dhe nuk do diskutim më shumë, konsideroj janë këto gjëra që investitorët tashmë kanë shumë derën e hapur në Kosovë dhe me ligjë që të kenë atë përfitimin e tyre sa i përket çështjes të tokës të paktën që mund ta ofrojë Kosova. Ju besoj që keni informatën që zëvendësi ministri Lima ka kohë që ka paralajmëruar që një gjë e tillë. Paralajmëroi edhe para disa ditësh që kishim në emisionin politik. Po ishte duket rasti edhe në televizorin e juaj dhe ishte pastaj një masë shpejt që dash sot mirë mendim për shkak që Agencioni i Privatizimit bëri një publikim të privatizime me radhë të tokës dhe patjetër qeveria ka detyruar që të merr hapa të shpejt për të marrë një vendim të tillë. Do të Bytyqi që kam bërë plan të bëj një intervistë më të gjatë me ju, natyrisht në të ardhmen, se ju tashmë keni filluar punën dhe shumë pak gjëra mund t'i diskutojmë, por ato çka mund t'i diskutojmë po shfrytëzoj nga prania juaj sonte në studio, që të flasim pak për cilësinë e arsimit, në çfarë nivel jemi aktualisht. Dhe si e gjetët ministrin në fundit? Faktikisht jemi në fazën përfundimtare të vlerësimit të përgjithshëm të gjendjes në ministri. Një fazë e cila ka qenë shumë e nevojshme për ne, për të kuptuar se cila është gjendja, pavarësisht nga informacionet e përgjithshme që ne kemi pas dhe siç i kanë edhe shumë kushte informacione lidhur me gjendjen e arsimit përgjithësi dhe cilësinë jo të mirë që sot ekziston në Kosovë. Dhe tani jemi në fazë shumë të rëndësishme kur e kemi konstatuar gjendjen reale, jemi me këmbë tokë dhe nga këtu kemi programin tonë që duhet fillojmë ta zbatojmë. Gjendja në përgjithësi nuk është e mirë, pra kemi thënë dhe vazhdojmë ta them sepse ka ardhur koha dhe kjo është një moment i rëndësishëm që ne të themi ashtu siç është situata dhe mos të bëjmë kamuflazhe dhe mos të kemi vetëm mbulesë të vërtetës për të dukur më bukur, por duhet ta themi se cila është realiteti dhe pastaj nga realiteti kemi shumë alert marrë masa për të dalë nga kjo situatë. Na prapë po e themi që nuk është gjendja mirë dhe jemi duke marrë masa konkrete që dalim nga situata në mënyrë që bashkërisht po të gjithë përfshirë edhe unë si ministër përgjegjës së dikasterit më të rëndësishëm konsideroj në Kosovë lidhur me arsimin, por edhe të tjerët që janë bashkë institucione të caktuara të arsimit dhe të gjithë të tjerët që janë dashamirë të arsimit, që të marrë masa që dalim nga kjo krizë, sepse arsimi është i gjithëve dhe ne njëherë për gjithmonë duhet ta ndryshojmë situatën në arsim. Ne jemi në shikimin e veprimeve të para, e kemi përcaktuar prioritetet në programin tonë dhe i kemi disa prioritetet të cilat konsiderojmë që në vitin e ardhshëm do të fillojmë që t'i konkretizojmë. Flasim kur themi vitin e ardhshëm në fillimin e janarit do të fillojnë diskutimet publike për gjërat të cilat të shpresojmë që do ta ndryshojmë cilëtetin e arsimit, përfshirë dhe identifikimin e vazhdueshëm të ngritjes së nivelit të mësimdhënësve tanë, të cilët në veçanti po flasim për arsimin parauniversitar. Një ndër prioritetet tona të para do kemi që në janar të fillohet diskutimi publik lidhur me riklasifikimin e mësimdhënësve nga klasa e parë deri në klasën e 5, pra ku planifikojmë që një kategoria mësimdhënësve të jetë vetëm për klasën e parë, kategoria tjetër për klasën e 2 dhe kështu me radhë deri në klasën e parë. Konsiderojmë që kjo mënyrë e klasifikimit do të jetë shumë më e lehtë që mësimdhënësit të jenë shumë më të përgatitur në momentin kur shkojnë. Ta quajmë një pjesë e asaj që ne mendojmë që do ta ngritë cilësinë e arsimit. Nuk është urgjencë, por është një model i ri i arsimit, pra ne jemi në analizën e modelit të ri, sepse kemi vlerësuar që kurrikulat e reja që kanë filluar të aplikohet dhe vlerësimi këtyre kurrikulave rezulton që kemi kurrikula të mira, po ashtu rezulton që fëmijët tanë janë fëmijë me një inteligjencë të mirë, sepse në momentin kur dalin jashtë vendit fëmijët tanë tregojnë suksese të mëdha. Edhe kemi ardhur në përfundim që vërtet ne kemi probleme me modelin e arsimit dhe duhet të jetë modeli që ne duhet të fillojmë ta ndryshojmë. Këtë masa i kemi marrë edhe nga arsyeja e rezultateve që kanë dalë në testin PISA, pra rezultatet që faktikisht jemi renditur në një pozicion pothuaj ka e para kur fillojmë në fund dhe na detyron që ne të marrim me masa.
nga ajo që rezulton dhe nga analiza që është bërë dhe që jemi duke bërë vazhdimisht në mënyrë që të kemi rezultate më të mira të kualitetit të mësimit, sidomos të teksti PISA, që pritet të jetë në vitin e ardhshëm, rezulton që fëmijët tanë ose përgjithësi mësimdhënia jonë nga në Kosovë, në arsimin parauniversitar, më shumë është mësim teorik se sa që është mësim logjik. Dhe ne duhet ta ndrojmë qasjen, por fëmijët tanë, nxënësit tanë duhet të fillojnë të mësojnë edhe me logjik dhe mos kenë vetëm mësime teorike, sepse pikërisht janë rezultatet e dobta. Fëmijët tanë dinë shumë mirë të mësojnë përmendsh, por këte kur doin me e kthy pra këtë teori në praktik, kanë probleme me përkthyën në praktik. Dhe kjo është ai modeli që ne po tentojmë ta ndryshojmë, ka klasifikimi i mësimdhënësve në kategorinë klasën e parë, e kështu me radhë do ta ndryshoj këtë çështje, sepse mësimdhënësi në kategorie do ta ketë shumë më lehtë të përgatitet, do ta kesh të ngushtuar materialin që i duhet për të përgatitur mirë, në mënyrë që fëmia ta ketë një mësimdhënie shumë më të mirë se sa që ka sot. Jam i sigurt që këto të jenë hapat e parë në ngritjen e cilësisë. Kemi edhe shumë prioritete të tjera, pra kemi edhe modelin nga klasa 6 deri në 9, ku mendojmë që këtu vetëm e kemi fillu projektin, ditë me pare kemi bën një lancim në sheshin së bashku me Gizin, i cili po e ndihmon mjaft shumë ngritjen e cilësisë të arsimit në Kosovë, kur kemi thënë mësimin e dorën tënde, e kemi quajtur lancimin e këtij projekti, i cili ka për qëllim që të na vëdison të gjithëve, që jemi përgjegjës gjithë për ngritjen e cilësisë në arsim. Në veçantë këtu kemi trekanëshin ku përfshihet prind, mësimdhënës, nxënës. Pra ky trekanësh duhet të jetë ngusht i zhvilluar, po duhet të ketë. Si do ta kontrolloni ministër në gjithë territorin e Kosovës? Nuk është çështje kontrolles, është çështje ngritjes vetdijes. Pra ne do të bëjmë ndikim direkt tek prindrit dhe tek mësimdhënësit, në mënyrë që ta ndihmojmë nxënësin që merr shkallësi dhe përgatitet të edukimit në nivelin e standardeve evropiane. Nga klasa 6 deri në 9 përfshi këtë trekanësh ku do të shtohen edhe psikologët. Ne mendojmë që nxënësit ato do të jenë të vlerësuar gjithmonë, pra nga klasa 6 deri në 9 me një database të përcjellur për çdo vit, ku do të jetë vlerësimi i prindërve, i nxënësve dhe i mësimdhënësve dhe i psikologëve faktikisht, kur në klasën e 9 pastaj do të bëjmë ndarjen e nxënësve në shkolla profesionale dhe në gjimnaz, pra do të bëhet një klasifikim. E kemi elaboruar në disa debate tona dhe për të kuptuar mirë sepse pastaj po kesh interpretohet, nuk ka detyrim të klasifikimit të nxënësve, por ka një bashkëveprim me prindërt dhe mësimdhënës sepse i ofrohet një mundësi për t'ja vlerësuar se ku do të ketë talent fëmia ose ku do të ketë talent nxënësi. Pra do të orientohet dhe do të thotë se ky fëmijë ka një prioritet një të ardhme të mirë në shkollën profesionale. Dhe tani të shkolla profesionale, ne si Ministria e Arsimit, bashkëpunim edhe me shumë partner, jemi të zotuar që ta zhvillojmë në nivelin më të lartë mësimin profesional, arsimin profesional. Sepse konsiderojmë as çelësi i krijimit të rive të përgatitur për tregun e punës. Pra, tregu i punës sot ka mjaft mungesa të njerëzve në fushat profesionale. Dhe jemi me një projekt jashtëzakonisht mirë që konsideroj që do të shifet në ditët në vijim se si do ta shpalosim, si do t'i qasim këtij projekti. Ministër, kohëve të fundit jeni duke përmendur shumë fjalën mësimin tërditor. Çfarë nënkupton kjo? Edhe kjo është një pjesë e ngritjes së cilësisë së arsimit. Kemi shumë projekte që tërësien, pastaj është qëllimi përfundimtar që ne mendojmë që në afat më të gjatë do t'i jep edhe sukseset e para, sepse ne jemi të vetëdijshëm se hapat të cilët ne jemi duke i marrë në arsim nuk mundet që për njerë të kemi rezultate, pra duhet të kaloj një periudhë që të shifen rezultatet e punës që ne e bëjmë sot. Tek mësimi tërditor, ne kemi thënë se mësimi tërditor është pjesë e ngritjes së kualitetit të mësimit në Kosovë. Mirë, por nuk e kemi gjendjen aktuale e cila mund të aplikohet mësimit tërditor. Dhe ne jemi zotuar që deri në fund vitit ta kemi situatën e përgjithshme të vlerësimit se sa shkolla na duhen në Kosovë, në mënyrë që mund ta zbatojmë mësimin tërditor. Pra kjo është një ide afat gjatë, nuk është ide afat shkurt. Dhe ne e kemi arritur me një afat rekord, pra me angazhimin e jashtëzakonshëm të punësuarve tanë brenda ministrisë, pra me kapacitete të brendshme, me pothuaj kosto zero të angazhimit, kemi arritur që ta kemi mbi tavolinat tona se sa shkolla sot mungojnë në Kosovë. Dhe nuk ka nevojë të humbim kohë me debatu se sa shkolla na duhen në Kosovë. Tani kemi atë tabelë për secilën komunë, veç e veç, pra secila komunë mund vihet i merr informacione se sa shkolla i mungojnë, bazuar pra në numrin e nxënësve, bazuar në metër katror për nxënës në standardet që janë për një nxënës. Tani diku në tërë territorin e Kosovës për të aplikuar mësimit tërditor mungojnë 142 shkolla. Pra kur themi për të aplikuar mësimit tërditor, përveç shkollave, shkolla duhet të ketë
edhe anekset për cilëse, ku përfshihen salla sporti, Sigurisht. këndet të ndryshme të lojrave dhe anekset tjera për kuzhina e të tjera. Mësimi tërditor do të ka shumë përparësi. Një ndër përparësitë është problematika e vazhdueshme e ankesave të prindët që e kanë për fëmijët e tyre për ngarkesën e madhe të çantave. Sepse ju dini se cili prindër ankohet për peshën e madhe që sot një fëmijë moshës së ulët duhet ta ketë kur shkon në shkollë, për ngarkesën me shumë libra që e ka brenda një dite. Kjo do ta eliminon këtë problematikë, sepse mësimi tërditor do zhvillohet në pjesën e orare të rregullt, në pjesën e aktiviteteve zbavitëse për fëmijë dhe pastaj në pjesën kur përfundohen edhe detyrat e shtëpisë. Dhe pastaj nuk do të ketë fare nevojë që të ketë ngarkesë të kthehet në shtëpi, sepse librat do të qëndrojnë në shkollë. Kjo është një ndër elementet e para që do ta ndikonte pozitivisht tek fëmijët tanë. Element dytë është eliminimi ose largimi i fëmijëve tanë nga rruga, sepse fëmijët tanë sot qëndrojnë 4 orë në shkollë dhe shumicën pjesës tjetër e kalojnë në rrugë sepse prindët janë në përpunë. Dhe këtë element e kemi të përfunduar me fillimin e zbatimit e mësimit tërditor. Ka edhe shumë përparësi tjera, sepse fëmija në shkollë, përveç që mëson, arktohet, ka elemente të shkatësijës, pra që i angazhon elementet të shkatësijës në mësimin tërditor, dhe një gjë tjetër po ashtu që ne parashohëm derisa të detajizojmë çështjen e arsimit tërditor, i cili aplikohet në shumicën e vendeve të zhvilluara dhe ka rezultuar shumë pozitivisht, ato ku është zbatuar, ka treguar ngritjen e cilësisë së arsimit. Kemi edhe mundësinë e angazhimit të studentëve që janë para përfundimit të fakultetit të edukimit për kryen e praktikave në këto shkolla. Pra në pjesën e dytë të mësimit kur kemi aktivitete shtesë për fëmijë, detyrat e shtëpive, pra mundet që të kemi një angazhim shtesë të studentëve të vitit të fundit të përfundimit të edukimit, dhe këta studentë pastaj do të jenë gatshëm pas përfundimit të studimeve që të fillojnë në mësimdhënien në shkollat tona. Ministër, si do ta trajtoni Universitetin e Prishtinës? Universiteti i Prishtinës dhe gjitha nivelet e arsimit të lartë, ne jemi duke i bashkëpunuar me ta, duke parë gjendën cila është. Themi se Universiteti i Prishtinës është në nivel më të mirë se sa disa universitete tjera, përfshirë dhe kolegjet private. Po ajo që ka nevojë akoma në Universitetin e Prishtinës është rritja e transparencës dhe ngritja e cilësisë, pra kemi nevojë akoma për rritjen e cilësisë. Por me urgjente që e kemi edhe tani veç e kemi ngritur një grup punues, kemi çështjen e universiteteve tjera publike. Pra nuk është vetëm Universiteti i Prishtinës, që dini që kemi krijuar një numër të madh të universiteteve publike dhe ne jemi duke shikuar vlerësimin e tyre se si po arrin të zhvillojnë aktivitetin e tyre të mësimit, arsimit të lartë. Ky grup e ka për qëllim që ta bëjë një vlerësim se vërtet e kanë qëndrueshmërinë e mundësisë edhe të menaxhimit të mirë të këtyre universiteteve dhe krijimin e kuadrave ose menaxhimin e kuadrave cilësor për një studim të nivelit, për studimet të nivelit të lartë. Ky grup do të dalë me një raport dhe do të shohim se si do ta trajtojmë me tutje çështjen e universiteteve tjera publike. A do t'i lejmë kështu që në mënyrë të pavarur të vazhdojnë aktivitetin e tyre, apo do të gjejmë ndonjë model tjetër që ka ide të modeleve, ka mundësi që të kemi 2 universitete publike në territorin e Kosovës, pra pa pas idenë që do të mbyllëm universitetet, nuk do të mbyllëm, por do të bëjmë një riorganizim ndryshe të universiteteve publike. Edhe me standarde evropiane konsiderohet se në një vend që ka 1 milion banor, është i mjaftueshëm një universitet, pra dikun mesatarja është në 1 milion banor në universitet, që për neve është kohë mjaftueshme që në 2 milion që se kemi akoma banor, të kemi vetëm 2 universitete publike dhe këtu tjetë pastaj të shndrohen në kampuset e universiteteve të këtyre 2 universiteteve. Në këtë mënyrë ndoshta mund ta keni një menaxhim shumë më të mirë dhe një ngritje të cilësisë së studimeve në këto universitete. E qartë. Ministër, kur flasim për arsimin, ju po flisni vazhdimisht për arsimin publik, arsimin publik. Në hallkën e arsimit futen edhe shkolla private. Pse u shkarkua bordi i agjencisë për akreditimin? Po tani të themi bordi i agjencisë për akreditimin këto vazhdon çdo kund, ku do jam që bëhet e njëjta pyetje dhe besoj që ne kemi konsumuar. Është një gjë shumë e rëndësishme sepse jam dakord, gjithsesi që është e rëndësishme, por nuk lidhet me arsimin privat. Që të qartësohet edhe për shikuesët dhe për gjithë të tjerët, Agencioni i Akreditimit i akrediton gjitha universitetet publike apo private, gjitha programet edhe në universitetet publike, edhe në kolegjet private. Shkollave private. Nuk ka të bëjë shkarkimi i bordit fare me nuk ka të bëjë me ato. Absolutisht, domethënë ka të bëjë me shkarkim për shkak që nuk i kanë kryer
obligimet sipas ligjit dhe procedurave. Kjo ka qenë arsyeja pas kërkesës që ka ardhur nga kryeministri. Kryeministri ka pas informacione lidhur me mos kryerjen e obligimeve të bordit sipas kërkesave ligjore. Çfarë kvalifikimi kanë anëtarët e rinj? Anëtarët e rinj ata që kemi emëruar deri tash. Ka njohuri për sistemin e arsimit, edhe pse s'duhet domosdoshmërisht të jenë të arsimit? Jo që kanë njohuri, po janë profesorë me një background zakonisht të njohur edhe në brendshme dhe ndërkombëtare. Po besoj që ata që janë në listë, nëse i keni informacione se kush janë ata, kemi profesor që i kanë një reputacion edhe brenda vendit si profesor jashtëzakonisht të mirë dhe profesor me një kredibilitet të lartë, por të cilët kanë edhe një karrierë edhe jashtë vendit pa që kanë. Do thotë nuk ka nevojë për ekspert të jashtëm që të vinë ta përgatisin bordin. Fatkeqësisht ka nevojë, ta quaj fatkeqësisht apo fatbërësisht, sepse ligji kërkon, pasi pas ligjit për arsimin e lartë, bordi duhet të ketë 9 anëtar, 6 duhet të jenë vendor dhe 3 duhet të jenë ndërkombëtar. Dhe ne jemi të obliguar që të zbatojmë kërkesën ligjore, domosdoshmërisht duhet të kemi 3 anëtar të huaj të jashtë vendit në përbërjen e bordit për 9 anëtarëve. Dhe ne jemi në përfundim të bisedime me profesorët jashtë vendit që të jenë pjesë e bordit. Kemi pas një problematik, ta quajmë që të bëjmë real, për arsye se pagesa e profesorëve, anëtarëve të bordit është një pagesë simbolike, dhe është kohë problematik me gjetë profesor të niveleve të larta, pra me një background të lartë, të vendeve perëndimore që të vijnë në bord për një pagesë jashtëzakonisht të ulët, sepse flasëm pagesa ulët dhe sa profesorët eminent të universitetet perëndimore e kanë orën, themi aq ose shumë a shumë, se sa po flasëm pagesën ligjore, është pak problematike, por megjithatë është ndihma e shteteve mike me ambasadat që jemi në kontakt dhe shpresoj që shumë shpejt do të kemi edhe 3 anëtarë të tjerë ta kompletojmë bordin, në mënyrë që të jetë bordi i kompletuar dhe ta fillojë detyrën që jo pret dhe detyrën e cilën ne obligon ligji. Ministër, faleminderit shumë që gjetët kohë të vinit në kontakt, ishte kënaqësi që u kisha sonte. Po më premtoni që do të vini një ditë për ditësh kur filloni punën tamam, se tash jeni vetëm duke detektuar problemin e çështjes së arsimit, veç është fillimi, keni vetëm 2 muaj e diçka, apo jo? Po 2 muaj. Që jeni ministër, kështu që nuk do t'ju ngucim, vetëm na intereson planifikimi juaj i punës 4 vjeçare që keni tashmë. Unë jam i hapur me ardhmë edhe në këtu në televizion ju dhe çdo televizion me diskutu bashkë, me i diskutu problemet, me i bë të njohura problemet që kemi, mos mshefim probleme dhe filloj me zgjedhjen. Unë kam thënë në televizion edhe këtu po e them, ne përgjegjës të arsimit kemi drejtën deri në nivel të konstatojmë, pastaj e kemi obligim të fillojmë të veprojmë, sepse e humb kuptimin nëse vetëm vime dhe konstatojmë. Patjetër që do jam pjesë e Faleminderit shumë që ishit sonte. Ishte kënaqësi. Të respektuar miq, në studio kishim ministrin e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, zotin Shyqyri Bytyqin, me të cilin folëm fillimisht për pezullimin e privatizimit të tokave bujqësore, ku njëri prej ekspertëve në këtë proces ishte edhe vetë ministri. Ndërkohë folëm edhe për çështjen e arsimit, më pak fjalë gjithsesi shfrytzuam nga prania e ministrit Bytyqi në studion e Kontaktit sonte.